Edhe në fakt sapo tha që nuk ka punonjës në administratën publike, është e vonuar sepse nuk ka më njerëz kur të rritet paga. Mendoj që primare ka qenë që jemi thirrur. Ishte deklarata e ministrit tuaj të ekonomisë? Ne kemi ai deklaroi, citova ministrin tuaj të ekonomisë, Bledi Gonçi që tha atëherë, 2013 nuk po gjen staf. Kjo është një çështje tjetër, por që nuk ka njerëz në administratë dhe nga ana tjetër është e fryrë administrata, kjo sikur nuk merr sens, pra meqense jemi sens dhe kundërsens. Jemi ne. Dhe u do të citova drejt, shumë drejt konstatimit. Duhet të bijem dakord, është çështja që ne e kemi në lëkurë të qenit njerëz politik. Por do të bijem dakord që për çështje sensitive, kaq të larta siç janë pagat, mendoj që duhet të qëndrojmë më pak në nivel politik edhe më shumë. Po ta që është lajmi mirë, do me thënë e keni në krau opozitën për çdo lloj. Unë besoj se është shumë i qartë. Tash lajmi mirë për i vonuar e para, e dyta kur flasim për strukturë administrore. Aty ku është ashtuar persona dhe personeli, nuk ka ndodhur kryesisht në nivelet e ministrive, por ka ndodhur në drejtoritë të varësive dhe sidomos ka ndodhur në pushtetin vendor. Keni ndërmarrë një reformë vitit 2015, e cila kishte 16.000 punonjës administrata vendore. Kemi ndërmarrë një reformë që e abandonua administrata vendore, sot është praktikisht dyfishuar. Sipas vetë raportit të Bankës Botërore është 31.000. Ani por elini fushën e bardhë, zotit Eliti, mos kërkoni mbrapa sepse duhet të ishit atje. Një reformë të cilën e keni abandonuar dhe nuk keni planuar të ulni interesin. Një reformë të cilën ju premtuan se do të ulni kostot. Keni humbur të drejtën. Keni humbur të drejtën morale, por pa diskutim që janë humbur. Ku tha do kurset 80 milionë euro. Pa diskutim që janë kushtuar ndoshta dhe më shumë se sa. Dyfishuat kostot buxhetore, që janë kostot që paguajnë taksa paguesit shqiptar, me anë të taksave tyre, që paguajnë për një administratë e cila nuk shërben realisht. Pra përsëris, kemi ulje të popullatës, pra më pak kërkues për shërbime. Kemi rritje të numrit të administratës, kemi dhe rritje të digitalizimit. Prandaj deri te kryeministri e thotë, prandaj deri te kryeministri e thotë nuk ka nevojë administrat punojë tetor. Vetëm një sakë punoj 2 ora apo 3 ora. 100.000 punonjës shërbejnë në nivelin e shërbimit direkt qytetar, që do të thotë mjek, mësues, polici, mbrojtje. Kush nga këta ju duket i tepërt? Praktikisht, pra kjo është ajo administrata që ju e quani të fryrë, dhe kjo janë punojësit publik, të cilët shërbejnë. Tani nëse ka mangësi administrata publike, mund t'i diskutojmë gjithë ditën. Po që ta nisim bisedën duke thënë që kjo është një administratë e fryrë edhe zonja Resule. Ta nisim bisedën njerë, të lutem. 30 sekonda, zotit Preçi. Më thoni, sa mësues më tepër ka krahasuar me 11 vite më parë? Zero, më pak. Sa policë më tepër, sa ushtarak më tepër ka? Sa, jo, një sekund, ti marrë me shifra, sa mjek më tepër ka krahasuar me 11 vite më parë? Ka më pak mjekse. Nuk i kemi këto për shifra, nuk i kemi përgatitur. E di çka ka më shumë se sa 11 vite më parë? Digitalizuar dhe kjo kategori nuk e zvendëson. Digitalizimi nuk e zvendëson.